Ke fëmia për shkakun nuk rekomandohet. E din njerëzit që duhet të shkojnë, pra ka raste për shkakun kleton që vijnë tek këty për një shqetësim të tillë, një herë një raste. Ka raste, un kam pasur disa pacientë vetëm këtë vitin e fundit, po, që vijnë dhe janë të shqetësuar vetëm për atë pjesën estetike dhe thonë si mund ta bëj që ti forcoj pak muskujt, po këto janë raste që ne zakonisht i referojmë direkt te kirurgu. Për të marrë një opinion. Pra duhet shkoj direkt te kirurgu. Absolutisht, ne nuk mund ta marrim ne si fizioterapist përgjegjësinë për ta ndjekur nga fillimi në fund këtë filloj procedurë. Puna jonë është gjithmonë varësi të vendimit që merr mjeku përgjegjës për këtë. Pra nëse kirurgu thotë që kjo nuk është akoma për të bërë një ndërhyrje kirurgjikale, pra hernia mund të jetë shumë e vogël, mund të thosh edhe pak shohim si do reagoj, aty ne mund të merremi pak me pjesën e rehabilitimit muskular, ndryshimin e aktivitetit fizik, modifikimin e posturës, mënyrës se si i kryen aktivitetet, si ngre peshat, si qëndron. Po në rast se hernia pastaj është më e madhe dhe kirurgu vlerëson për kirurgji, aty është direkte punë që duhet merret kirurgu. Tashi që mos ndodhin keq kuptimi në këtë drejtim. Një hernie? Po. Ose një dhjam nuk kalon kur vet. Në çfarë aspekti nuk kalon? Domethënë nuk shërohet. Jo, pra ju thoni, nëse kryeministri ka dalë më parë, nuk shërohet vetë me këto kurat, jo po me një krem, jo po... Absolutisht. Okay. Më thonë, kush ka dhjamës, kush ka një hernie inguinale, nuk duhet të thotë që hëse më doli sot dhe nuk do dali prapë. A do dali prapë. Dhe sa më shumë të dali, dhe sa më madhe të bëhet, aq më shumë do opsohet muret e kanalit inguinal. Dhe aq më jushti bëhet operacioni. Dhe që ose për shumë janë raste që i kanë bajt me vite këto, ato muret e kanalit bëhen kaq të dobta sa që nuk mund të bësh më plastikën e tyre, dhe atë e përdorin rjeta, bëhet më i vështirë operacioni. Prandaj, njerëzit mund të ketë qenë kryeministre në këtë fazë? Po se besoj se ai është djalë me kulturë. Çfarë do të thotë? Po që do ta di ai që një dhjamës... Jo, më shka se... Ka këshulltar, ka. Pra ka mjek të cilët e monitorojnë gjithë kohës? Po ndoshta ndonjëherë flas edhe nga vrulli i punës, edhe nga angazhimet e ti njeriu gjithmonë e lë shëndetin e ti mbas dore. Kështu tha dhe një vajzë që ishte e ftuar këtu ndër deputetët e reja. Tha që e vetmja e me dhe kryeministri tha është që lë veten pas dore tha dhe fokusohet vetëm. Pas ka patur të drejtë thoni edhe ju. S'ka lënë veten pas dore. Pra, se s'ka bërë sport, jo përgjithë. Nuk ka bërë sport. S'ka bërë pompa. Po bënte pompa për shembull, do ishte. Pompa të ndihmojnë? Pompa shyll fare. Aktiviteti sportiv si pompa. Forcon murin e barkut. Doktoresha, me që jemi këtu te ky moment, ju po thonit pra që ka raste që duhet vendoset. Kur ndahet? Kur ndahet kjo? Pra kur e dallon një mjek që tek një pacient duhet vendosur rrjeta dhe tek një pacient tjetër jo? Ato pasaj janë kështu gjëra profesionale. Ato e kam. E sheh vetëm me sy të lirë. Me sy të lirë kur hap kanalin, gjithmonë nëse bëjmë fjalë për nga jashtë, se të thash me endoskopi, po jo gjithë kirurgët e kanë sot endoskopin. Dy orë kishte shkuar pak a shumë operacioni, me sa po lexoja. I konsiderueshëm, a? Okej, nuk e di si ka qenë. Është një operacion i konsiderueshëm në këndvështrimin tuaj? Është, çfarë gjëra anatomike ka patur. Se barku, askush nuk e di çka bën në bark, ka zorë të ngjitura, ka organe që futen kështu, ashtu, është enigmë. Asnjë nga ne nuk e di si e ka barkun brenda. Mund të hysh në një bark të pastër, kur i heq ato zorët, ato gjërat shumë kollaj, mund të jenë të ngjitura me njëra tjetrën, mund të jetë shumë i dhjamosur, etj. Do të thonë jo gjithçka, nuk mund të krahasohen dy raste bashkë. A pra atë që tha djali më parë, a ditë para do ketë dhimbje çdo njeri. Dhe mirë është që aktiviteti fizik, që mos se kam frikë se publiku mund të keq kuptojë ca gjëra që thash me shumë lehtësi, aktiviteti fizik rekomandohet mbas 2 muajsh. Mbas 2 muajsh. Sepse vetëm mbas 2 muajsh, atëherë indi lidhor është dhe si thash, gjithçka varet nga gjatësia e prerjes. Për prerje të vogla, sepse ka hernime, ndodhin prapë hernime. Nëse ti për shkak të mbas operacionit abuzon ngrë peshat e rënda, do ngrosh një ark me ujë. Aty jam vetëm pendje që e mbajnë. Pra në këto ditë nuk duhet në asnjë moment që të ngre diçka, se ndoshta mund të bëj një pazar me familjen, kryeministrit të ngre qeset, nuk i lejohet. Ka një shprehje të artë, doza bën helmin. Me thënë gjëra të vogla nuk janë të dëmshme,